në të cilën nga 32 urdhër arresti janë arrestuar gjithsejt 7-8 ushtarë, kurse boshët që të gjithë u larguan pasi u njoftuan për ndrejtimet pa ditura. Pse themun u njoftuan? Unë nuk kam të dhana se moren mesaje, se dhe kjo s'përjashtohet, se moren telefonata nga narkopolicia apo institucion apo prokuroria apo institucionet tjera. Por një dhane kanë të gjithë shqiptarët. Disa ditë më parë, jo 4-5 ditë, u bë publike se Dumani, një vrasës serial, është bërë i pandehur, i penduar. Në qofë se prokuroria dhe kush do tjetër është i interesuar të gjej dekonspirimin, ky është akti më madhor i dekonspirimit. Të gjitha ata të cilët e dinin se kishin bërë porositë tek Dumani, apo Dumani dinte aferat e zezat tyre, sigurisht lehtë lehtë morën arratin dhe u zhduken. Askush nuk mund thot, dhe është absurde, se kjo ishte e paqëllimshme. Ky njoftim ishte shumë i qëllimshëm, sepse çdo bos, prapa çdo bosi qëndron një qeveritar, qëndroi lidhje direkte të Edi Ramës, qëndroi lidhje direkte të prokurorëve, të policëve dhe kështu me radhë. Nuk ishte rastësi kjo që ndodhi. Ky është tjetër pra ajo që duhet dhe ju servir shqiptarve si një sukses. Ajo ishte një blof